سفر اون لارک. Sot u zgjova me dhimbje në djeshme. Dhe njerëzve u fola në fjalët e nesërme. Më thanë se dashuria është sëmundje. Më thash se nuk dua të gjej ilaç për të. Kam bet si një ishull në botën e liqenjve. Kam bet shumë larg teje. Ja Resul Allah. Njeriu pa ty që ka asgjë në botë, dhe njeriu me ty që ka e tërë bota. Edhe mos i gjetësha dhimbjes emër. Nuk dua të jem dikush tjetër, më mirë një dhimbje pa emër, se një emër pa dhimbje. A mund të mos takohet kur loti me syrë? A mund të mos endjej zemra afërsinë tënde, kur ti flet fjalët që nuk mund të shkruhen, sikur gjithë lisat të bëhen lapsa e detet të bëhen gjyrë. Eja, o Kadil, eja e ndriqoje botën, eja se panurin tëndë dita dhe nata për syt e mija njësoj. Kam bet si zokë në folen e shturur, kam bet shumë larg teje, ja Resul Allah. Kur më shikojnë nga jashtë, si fukara më njohin, se brenda salavatet nuk më shohin. Eja, o udhëtar i rrugës së drejt, më largon nga zekumi, më afron nga tuba. Në baltën e dynjas, shumë zemra u tretën. Humbi njerëzia, e veç njerëzit mbetën. Ti e gjithmonë afër, por unë kam bet larg. Kam bet shumë larg teje, ja Resul Allah. Sa do ti e afër, unë prap të them eja, si tjetër gjunë s'kam kur larg teje jam. E nëse nuk do zgjohesha me dhimbjen e djeshme, kush do ti kupton të sot fjalet e mesme? Kush do të thoshte larg La ilaha illallah, po të mos ishte afër, Muhammedun Rasulullah.